me një zë të pangatrueshëm, vjen sonte Gjana Nanini. Buonasera, benvenuta Gjana Nanini. Buonasera. Posso votarla? Grazie di essere qua. Cominciamo con leggere... No, qui deve parlare. Ci siamo conosciuti con i candidati. Adesso vogliamo sapere qual è il vincitore. Të njemi me fitue si në çmimit, albumi i vitit. Vince Ardi Gjebrea. Ja ku jam! Jakujam. Nuk të ndanë të huajat në skenë, koincidencë e nga e goditur. Italiano. No, no, parlo in albano. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Do doja të bëja një mal me falenderime, sepse një album është një punë gjigande, por po i shkurtoj. Në emër të bashkëpunëtorëve artistik të albumit, falenderoj Timo Flokën. Në emër të sponsorëve të albumit, falenderoj Amazon. Në emër të stafit që organizoj koncertin ja ku jam, falenderoj Vera Grabockën. Dhe nga zemra, ky album, nëse nuk do t'ishit ju, nuk do t'ishte më i sukseshmi. Ndaj, falenderoj të gjithë ju që e dëgjoni albumin tim në shtëpi, në makina, në kompjuter e tuaj në përzyra, të gjithë të sëmurët kudo që janë që më thonë ardit në shërove me këto këngë. Dhe, me qënë se rafjala të këtë shëruarit, apo të këtë sëmurët, duke u referuar një miku tim, doktorit Pajtim Lutaj, i cili po më tregon të një rast shumë të vështirë të një vajzë 23 vjeçare, nuk e njohë në lesh, po quhet Valentina. Ajo ka nevoj për një operacion në sy. Ka operuar të majtin dhe është gati të verbojt edhe në të djathtin. Ajo nuk pret që sonte unë të flasë për të. Kam një kërkes të krijohet mundësia kësaj vajzë të operohet jashtë. Ministrit të shëndetësisë do t'i lutesha të ndërhynte për t'i nxjerrë vizën, ndërsa ajo që mund të bëj unë është që pak më parë dëgjove që fituesi ishte përblej me 300 lekë të reja. Po, nuk e njoh dhe nuk më njeh, po këtë shumë unë ja kaloj familjes së kësaj vajze. Bravo. Dhe këtë e bëj në emër të publikut, sepse e thash, po të mos ishit ju, unë absolutisht nuk do t'isha këtu. Ndaj më shumë, unë shëroj me shpirtin tim, se sa me muzikën time, jam i bindur për këtë gjithë. Ardi, falemderit, ishte shumë e bukur e gjitha kjo, urime dhe suksese. Grazie, Gjani. Ardi Gjebrea. Albumi i vitit.